Kryetari i Mitrovicës së Veriut, Erdem Atishi, ka shtyrë afatin për lirimin e objektit komunal deri në pranimin e raportit nga inspektorati komunal. Objekti në fjalën të cilën valon flamuri i Serbisë, shumë pak metra pranë komunës së Mitrovicës Veriore, shfrytëzohet nga strukturat paralele serbe. Afati për lirimin e objektit po shtyhet për herë të dytë, dhe sipas Departamentit të Shtetit Amerikan, ata vazhdimisht kërkojnë që nga qeveria e Kosovës që të ketë koordinim në vendimet që ata i marrin lidhur me komunat veriore. Administrata e Biden vazhdimisht i ka kërkuar Kosovës për fshirë kryetarët e komunave të saj në komunat veriore, të ushtrojnë përmbajtje dhe të përmbahen nga ndërmarrja e çfarëdo veprimi shumë të rrisë tensionet ose të shihet si provokues. Departamenti i Shtetit theksoi se këto veprime të autoriteteve të Kosovës nuk ishin të koordinuara me bashkësinë ndërkombëtare dhe janë në kundërshtim me kërkesat e tyre specifike për të parandaluar përshkallëzimin.